Respektimi i ligjit është në përgjigja e gjithçkaje. I kanë trajtuar në teori politike një ndër, po them, të preferuarit që unë me ëndje i lexoj që i trajton problemin që e kemi edhe ne si shoqëri shqiptare është Francis Fukuyama. Dhe ai shumë bukur e shpjegon dallimin ndërmjet primitivizmit dhe një shoqërie që quhet e civilizuar. Okej. Cili është dallimi? Cili? Në shoqëritë primitive njerëzit kanë ditë të organizohen edhe para mijëra vitësh, apo jo? Kan pas forma organizimi, që si janë qytë shtet, po janë qytë fisë. Oh. Kan pas të zgjedhur edhe kryetar të fisit, ose të klanit, ose të ati grupi primitiv njerëzish të cilët i kanë udheqë. Dhe ky kryetar i fisit, ose okay. i klanit, ose okay. i shpellës, okay. po them, okay. për zgjedhjen e ka bërë në bas të afërsis genetike që ka pas me pjesët tjertë fisit, mm-hmm. që ne e kemi, si shoqëri shqiptare, apo, për zgjedhjen ne e bëjmë kesh, në bas pëthu... afërsis familjare, po, pse, okay. po kesh se që njajmë me primitivizmin. Apo. Ok, të më thonë, na familjarë të shtimën... Pas taj, elementi i dytë që ka qenë e zhvilluar edhe të njeriu primitiv, po, apo, është... që është edhe sot, cila është, ajo? Mjep këta dhe t'japa të, alash veresh, qa, apo... Shto? E tani, elementi i tretë i cili njeriu primitiv e civilizon, cili është? Është ligji. Kur hynë mes dhe gjithse cili e shek vetën të ligji. Prandaj, është shumë e thjeshtë, e shikoni, vetëm ligjin duhet ta respektojmë, që shqipi që t'hy në raportën ndërmjet njerëzve, dhe kjo është zgjidhja e gjithë problemeve të cilët ne i kemi si Shqipëri. Po, ju i bëni që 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 që. Shema për ju...